Kur i kur i pëlqen asaj, unë jam goca filani, unë jam kjo, unë jam ajo, se i pëlqen. Mos thuaj çudira. Mos më qen pak shembull ndrysh, shkoni leni nam. Ja të shohim kur të të thonë ty mban ora qen. Po, po ja nuk ka lidhje. Kur të të thonë ty e kishe dhëmbët e verdhë. Kur të thonë ty je në andropauzë. Kur të të thonë ty burrë grua. Unë e di shumë mirë se lan dy ditë laj dhëmbët dhe jam i pastër dhe kam çdo gjë. S'të vjen turp. Pavarësisht se ç'thu ti ose ajo ose. Si s'të vjen turp. Vazhdo. Ke nevojë këtu. Dalin videot jo se kam thënë thotë video aty. Si s'të vjen turp sinqerisht. Kë nuk kam thënë. Se ti them prapë, kë nuk kam thënë. Çfarë s'kam thënë që ta them edhe një herë. Mos fol me një diversant. Për konfirmim t'i them edhe një herë ato që kam thënë të gjitha. A, ty s'të vjen turp. Sepse unë nuk kthehem mbrapsht nga fjalët që them. Patjetër. Se di se çfarë them. Vetëm budallai vdes me një mendje. Po, po unë di se çfarë them. Natës, është keq. Nuk jam si ju. Patjetër. Patjetër, Gerta, patjetër. Një e dy babaj, babaj, ngeli, ngoj babaj, një e dy babaj, jo mër vlla se kam dhe unë baba, kam dhe nënë, kam dhe baba, kam prindër. Gjithë vlla. Dhe përpara prindërve të mi nuk vjen asnjë njeri në botë. Kam ardhur të mbroj dinastinë e familjes time. Çaj të folti, pas ka ardhur Big Brother që të mbrosh.